I dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, tha se bizetimet për rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës, që ndalon përdorimin e dinarit serb në Kosovë, ishin një hap i parë i rëndësishëm, por se shumë çështje politike mbeten ende papërgjigje, përgjigje, raporton Radio Europa e Lirë. Me ndërmjetësimin e tij, përfaqësues të Kosovës dhe të Serbisë u takuan të martën në Bruksel. Takimet shtesë do të jenë të nevojshme, tha Lajçak në një postim në platformën X. Ai nuk sqaroi nëse palët kanë arritur dakordsin, guvernatori BQK-së Ahmet Ismaili, i cili u dhoqi delegacionin në Kosovës, tha se nuk u diskutuar për reguloren, por për mundësit që ajo ofron. Nuk ka zjetë tjetër dhe nuk kemi pranuar diskutimet të tjera, reguloria është në fuqi dhe nuk ndryshohet. Zbatimi saj nuk vjetë në diskutim, tha Ismaili për Radio Europa e Lirë. Delegacioni e Serbise u dhoqi krye negociatori Petar Petkoviç, i cili tha se reguloria e BQK-së kërkon zjidhje në nivel politik. Pasojat e një vendimit të tjilë të njanë, janë politike dhe ndikojnë në mbjetesën e popullit serb në Kosovë tha i pas takimit. Me regulorën e BQK-s që hyri në fuqimë një shkurt, euroja është valuta e vetme që mund përdoret për pagesat të gatshme në Kosovë.